Apeli i Posaçëm ka rikthyer në qeli Pëllumb Abeshin, ish zyrtarin e akuzuar për shpërdorim detyre në Inceneratorin e Tiranës, ndërsa vendimi është marrë këtë të shtunë nga gjyqtari Dhimitër Lara. Ndërkohë, ka mbetur e pandryshuar masa e sigurisë për shtatë ish zyrtar të tjerë të përfshirë, mes tyre edhe Lefter Koka. Ish-ministri i mjedisit po qëndron në qeli si i dënuar edhe për dy inceneratorët e tjerë, ato të Fierit dhe Elbasanit. Po ashtu, Gjykata e Apelit i ka mohuar lirin ish zyrtarve të lartë të Bashkisë të Tiranës, Taulan Tushe, Namik Simigjiu dhe Bledar Karoli. Me masën e sigurisë arrest në shtëpi, vijojnë të qëndrojnë edhe ish zyrtarët Alba Thoma, Silena Tola dhe Sidrita Kopliku, të cilat ankimuan me pretendimin se nuk kanë kryer veprën penale për të cilën akuzohen, atë të shpërdorimit të detyrës. Në dhjetor të vitit të kaluar, SPAK lëshoi urdhër arreste për 15 persona, këtu përfshihet edhe ish sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit, Alqi Blako, që sipas organit të posaçëm të akuzës, ka përfituar 120.000 euro nga kompania koncesionare. Ndërsa për pronarët e kësaj kompanie, Mirel Mërtiri dhe Klodian Zoto, SPAK pretendon se kanë kryer mashtrim me pasoja të rënda, korrupsion e pastrim parash në vlerën e 409 milion lekëve. Prokuroria e Posaçme ka siguruar e-maile nga kompjuteri sekuestruar i Klodian Zotos, ku në njërin prej tyre, që mban datën 19 shkurt 2016, vihen re korespondencat të tij me ish zyrtar të Ministrisë së Mjedisit, rreth një muaj përpara se kompania të shpallej fituese e koncesionit.